Kjo është drejtimi i pakujdesshëm i mjeteve në rrugë, mos zbatimi i rregullave të qarkullimit rrugor, nxitimi që në shumicën e rasteve i shoqëron drejtues të mjeteve, të cilët kur gjejnë hapësira kur rrugët kanë infrastrukturë apo kanë një cilësi të rrugës, rritet shpejtësia dhe këto bëhen burime aksidentesh. Sigurisht kërkon një hetim për të parë shkakun e vërtet, motivet, nëse personi ka qenë nën efekte apo jo nën efekte, ka qenë thjesht në, po e quajmë, në shkelje të rregullave të qarkullit rrugor, apo mund të ketë qenë, po themi, përdorim të alkoolit, të lëndëve të tjera. Pra duhet të kemi një ekspertizë dhe duhet të kemi një përfundim nga grupi hetimor.